Sot pranë jush do të vim me një histori tepër të dhimbshme. Historinë dhe rrëfimin e kunatave. Një kunat që bëri veprën më të madhe për kunatën e saj, e dha veshkën, por kunata nuk ja diti, doli mos mirënjohse. Ndonjëherë jeta na vë përballë provash që as vetë nuk e di nga ti kapësh. Nuk e di a është bekim apo mallkim të kesh një zemër që fal. Edhe kur nuk merr asnjë gjë në këmbim. Unë quhem Arta dhe historia ime fillon si një prall, por përfundon si një plagë që ende nuk është tharë. Isha 26 vjeçë kur u martova. I dashuri im, i liri, ishte binjak me vëllain e tij Ardin. Dy burra që i ngjanin njëri tjetrit të si dy pika uji, por ishin krejt ndryshe në shpirt. Iliri ishte i qetë, i përmbajtur, njëri që mendonte gjatë para se të fliste. Ndërsa Ardi, përkundrazi, ishte impulsiv, shpërthyes, e donte jetën me të gjitha ngjyrat e saj. Qeshte me zë të lartë, fliste shpejt dhe bënte që çdo dhomë ku hynte të ndizej menjëherë. Kur unë edhe Iliri vendosëm që të martoheshim, familjet tona u bën bashk për një dasëm të madhe. Ishte ide e nënës së tyre që edhe Ardi të martohej në të njëjtën ditë me të fejuarën e tij, me Elenën. Dy dasma, një gëzim i madh, një kujtim i përbashkët, ku thoshte ajo me lot gëzimi, nuk do të harroj kur atë ditë, unë edhe Iliri dhe përballë nesh Ardi me Elenën. Me fustanet e bardha që ngjanin si motra dhe burrat që i dallonte vetëm mënyra si ato i shiheshin. Dasma ishte mrekullueshme. Muzikë, hare, drita që vallëzonin në sytë tanë. Të gjithë thoshin se ishim çifti perfekt. Dhe për disa vite, gjithçka ishte ashtu siç ne e kishim ëndruar. Jetonim në një shtëpi të përbashkët, unë dhe Iliri në katin e sipër, ndërsa Ardi dhe Elena poshtë. Kemi ndarë çdo gjë, kemi ndarë tryezën, kemi ndarë mëngjeset e gjata me kafe, darkat me humor, madje edhe lotët. Ishim si një familje e vetme. Por jeta nuk pyet kur të godet. Një mbrëmje Ardi erdhi në shtëpi me fytyrë të zbetë. Elena ishte ndjerë pak keq në punë, e kishin çuar në spital. Dhe pas analizave, mjekët e dhanë lajmin që na preu frymën. Veshkat e saj kishin pushuar së funksionuari. Sëmundje kronike, e vonuar për të zbuluar pa dializë, jeta e saj do të shuhej ngadalë. Ditët që pasuan ishin të zymta. Elena humbi peshë, humori i saj u shua, Ardi u bë hije vetvetes dhe shtëpia jon, dikur plot me zëra, u kthye në një vend ku dëgjohej vetëm heshtja. Isha aty çdo ditë, i gatuaja gjell që ajo mezi i prekte me luk. I qaja kur ajo flinte dhe i lutesha Zotit që atë ta shpëtonte. Një ditë mjeku na thiri të gjithëve. Ka vetëm një mënyrë, tha ai, transplant veshke. Duhet gjetur një dhurues i përshtatshëm. U bë testi për familjarët. Ardi nuk ishte i përshtatshëm, as prindërit e tyre. Kur erdhi radha ime, nuk e mendova dy herë. E bëra testin pa i treguar askujt, ku pas pak ditësh, mjeku më thiri dhe më dha fjalën që do ta ndryshonim jetën time për gjithmonë. Ti je e përputhshme, më tha, edhe më tha që mund t'ja japësh veshkën kur të duash. Aty për aty u drodha e tëra.
jo nga frika për jetën time, por nga përgjegjësia. E dija se çdo operacion kishte rrezik, por kur pash sytë e Elenës, të mbushur me dëshpërim dhe frikë, nuk pata asnjë lloj dyshimi. Do ta bëj, i thash Ilirit në atë mbrëmje. Ai u shtank. Arta, e kupton çfarë po thua? Nuk është gjë e vogël kjo. E di, thash, por si mund të ri dhe ta shoh duke vdekur çdo ditë. Ajo është pjesë e familjes sonë dhe nëse mund të shpëtoj një jetë, pse të mos e bëj? Operacioni u bë pas një muaji. Mjekët thanë se gjithçka shkoi shumë mirë. Kur u zgjova, më dhëmte trupi, por zemra më qeshte. Elena për herë të parë pas muajsh kishte ngjyrë në faqe. Më shtrëngoi dorën edhe qau. Të dua si motrën që se kam pasur kurrë. Më tha me zë të dridhur. Ato fjali mora si premtim i shenjtë. Por nuk zgjati shumë. Kur ajo u shërua, gjithçka ndryshoi. Fillimisht ishin vështrimet e saj, të gjata, të heshtura, drejt meje dhe drejt Ilirit. Pastaj filluan fjalët e vogla, shakat që mua më linin në këtë mes të hutuar. Ah, Iliri, ju binjakët gjithmonë keni qenë më të afërt, thoshte ajo. Dhe qeshte duke parë sytë e tij. Nuk i dhash rëndësi në fillim. Isha e lodhur, e dobët nga operacioni, më dukej sikur gjithçka ishte në kokën time. Por shpejt intrigat filluan të marrin formë. Filloi të përhapej një frymë e çuditshme në shtëpi. Një ditë nëna e tyre, në këtë rast vjera ime, më thiri dhe më tha: Arta, kam dëgjuar që ti ke folur keq për Elenën. U trondita. Unë? Pse do ta bëja një gjë të tillë? Ajo jeton fal meje. Por zërat u shtuan në këtë mes. Fjalë pas fjale, përgojime, insinuata që unë isha xheloze, që isha e pakënaqur, që nuk doja t'i shihja të lumtur. Në fillim Iliri më mbrojti, por edhe ai ngadalë filloi që të ndryshonte. U bë i ftohtë, u bë i heshtur. Netët e gjata kur flisnin për gjithçka, tani ishin mbushur me heshtje. Një mbrëmje më tha që më pren shpirtin, nuk e di çfarë po ndodh, por ndjej që je bërë ndryshe. Sikur të kam humbur. I thash unë: Jo, Ilir, me lot në syja, thash. Nuk jam unë ajo që ke humbur, është dashuria jon që po shuhet dhe unë nuk e di pse. Por unë e ndjeja që Elena kishte hyrë mes nesh. Si një hije e ëmbël që filloi të thurte rjetën e saj me shumë kujdes. Fliste me Ilirin për çdo gjë, i kërkonte ndihmë, i dërgonte mesazhe për çështje familjare, dhe ai ndoshta nga ndjenja e fajit, ndoshta nga mëshira, e lejonte atë. Derisa një ditë e pash me sytë e mi në verandë, ajo i preku dorën dhe ai nuk e tërhoqi. Nuk bërtita, nuk bëra skena, vetëm u tërhoqa në heshtje si një njeri që e di se çdo fjalë është e kotë. Pas disa javësh ai më tha: Ndoshta kemi nevojë për hapësirë. E kuptova se ajo hapësirë ishte fundi. U largova nga shtëpia pa zhurmë, vetëm me disa rroba që më plagën, që nuk do t'i mbyllej kurrë. Kaluan muaj.
Më vonë mësova se Iliri ishte ndarë zyrtarisht dhe kishte nisur të jetonte me Elenën. Nuk e di nëse ishte dashuri e vërtet, faj apo diçka tjetër, por ajo grua që shpëtova, gruaja që i dhash pjesë nga trupi im për t'i dhënë jetë, ishte e njëjta që më mori gjithçka që unë në fakt kisha. Sot kur shikoj veten në pasqyrë, e di që kam humbur shumë. Kam humbur burin, familjen, ëndrrën që ndërtova me aq dashuri. Por e çuditshme është nuk ndjej urrejtje. Ndjej një qetësi të ftohtë si deti pas tuhisë. Kam humbur një veshk, kam shpëtuar diçka më të rëndësishme. Kam shpëtuar shpirtin tim. Në mbrëmje kur shkoj në spital për të bërë kontrollën e radhës, mjekja më pyet gjithmonë: "A do ta bëje sërish? Po të kthehesh e pas?" Edhe unë buzëqesh edhe i them po. Sepse të shpëtosh një jetë, edhe nëse ajo të kthehet me tradhti, është ende gjë e shenjtë. E ndjej ende ndonjëherë dhimbjen fizike, sidomos kur është ftohtë. Por dhimbja e trupit është asgjë krahasuar me boshllëkun që la pas tradhtia. Megjithatë, unë vazhdoj përpara. Kam mësuar që mirësia nuk duhet të varet nga rezultatet. Ndonjëherë e jep edhe universi, nuk të shpërblen me njëherë, por diku në një formë nuk e sheh ti që universi të ruan. Sot jetoj vetëm në apartament të vogël pranë detit. Kam nisur të shkruaj historinë time, jo për t'u akmar, por për të mos harruar. Çdo mëngjes kur ngrë grilat, do shoh dritën që hyn. Ndjej që kam ende diçka për të dhënë. Dhe ndoshta një ditë, dikush do ta lexoj këtë histori dhe do të kuptoj se ndonjëherë më e forta gjë që mund ta bësh është të falësh, edhe kur e di se nuk do të kesh kthim pas. Sepse unë Arta e di mirë, një veshk mund të shpëtoj një trup, por vetëm zemra mund të shpëtoj një shpirt.